Zia Berisha, aktori, poeti, dramaturgu dhe regjisori, lindi më vitin 1931 në Gjilan. A i takon një prej familjeve adetare, përparimtare dhe arsimdashëse. A i kreu në pej kursin pedagogik në moshën 16 vjeçare dhe u punsua si mësues në përfshatrat e Gjilanit. Në vitin 1952, a i arrin në Shkup dhe konkuron në teatrin e pakicave në dramën Shqipe si aktor. Zia Berisha, gjatë punës së tij të palotshme 40 vjeçare, interpretoi 100 role teatrale. Post tjerash, a i mori pjesë në disa filma artistik, në radiodrama dhe recitale të ndryshme.